jo shdo gjë është ashtu si shduket. Kur flitet për thunën taj grave, shumë prej tyre përjetojnë në format të ndryshme, por nuk e tregojnë nga turpi dhe frika. Si pas raportit më të fundit o së besë në Shqipri, 22% e të anketuarave pranojnë dhunën fizike dhe seksuale kryesisht nga partneri dhe që në moshën 15 vjeqare. 90% e të intervistuarave mendojnë se dhunën të grave është një dukurje zakonshme, por për një burjo shqiptarë, Ambasadori ose besë në Tiran, me ndonë se duhet të ndryshojnë sjeljet e meshkujve shqiptarë në dajfemrave. Si burat, ashtu edhe grat duhet të marrin pjesë në ndryshimin e këtyre normave kulturore, nërko grat duhet të fuqizohen që të denoncojnë dhunën. Denonsimit e tyre duhet të meren serësisht nga policia, prokurorët dhe gjukacit, dhe dhunuesi duhet të vjenë për para drejtsis. Por, kur flitet për gjukatat, nuk mungojnë vendimet absurde, deri dhe i qesharake. Gjukata kishtë vendosur mbi një rast për uh, urdrin e mbrojtjes, një dit kishtë vendosur për mbrojtjen e gruas, urdrin e mbrojtjes për gruan, dhe të nesërmen kishtë vendosur urdrin mbrojtje për burin po të njitit, uh, të njitës familje. Dhe për më tepër, kur në vendim në gjukatës, thuet që për të dy bashkëshortët nuk duhet i afrohen uh, banesës të cilën e kanë pasur banesë të përbashkë. Vetëm në 8 muaj, kanë bërë kërkes për mbrojtje 1.900 gra nga 3.200 raste dhunet të raportuara.